Loja e fundit sot në QTU. Do vim bashkë me Kiarën, kështu që ju presim gjithë aty në ora 7 për gjithë ato njerëz që na kanë shkruar që s'kan mujt me na taku kur ishim herën e parë. Ë do vim sot, enkas për ju, ë do takohemi, do bëjmë foto, nuk ikim pa ba foto me të gjithë. Kështu që ju lëmë takim aty në orën 7, 19:00 në QTU Cineplex. Edhe do shohim edhe filmin se s'e kam pa asnjëherë. Hej miq, pas pak takohemi tek QTU-ja në orën 7, në orën 19:00 në një meet and greet për të parë më pas filmin Loja e fundit. Ne jemi nisur shumë herët në fakt se Luizi është korrekt si djalë. Po mirë, meet and greet, çfarë do të thonë? Që të takohemi. Që të takohemi. Po. Po pse thu meet and greet? Meet and greet pas pak tek QTU-ja. Po për zotin si. Loja e fundit. Shty edhe pak më fort. Mendova se do ishte tani më shpejt ky po. Me sa shoh. Kur vjen edhe ky mor. Vonë ti, fytyra jote. Më na marr fytyrën bëtha jote. Edhe jashtë. Dhe jashtë. Se nuk nuk lejoj unë fytyrën tënde me na Më mirë me dhe. Për jashtë. Nuk lejoj unë fytyrën tënde. Po nuk lejoj me na marr fytyrën. Me marr Bëtha fytyrën jote. bëtha jote. Për të rejat më të fundit nga politika bota, sporti showbizi horoskopi, mjekësi, automjete dokumentare çështje sociale, na ndiqni duke bërë subscribe. Ne do ju ofrojmë një gamë të gjerë informacionesh faleminderit nga stafi i Personazh.